Фали шок, фали. Шоку варенит. Ju si sekretari parë jeni mendje një se ne përfshtirësit dhe pengesat që na krijohen nga kjo blokade ekër. Unë desha të them se ne të gjithë shok duhet të mendohemi se kjo punë ka shpenzime të mëdha dhe po dështuam. E drejtë, edhe kjo duhet menduar. Por kjo nuk duhet na pengoj që me guxim dhe besim në të ardhmen të hidhemi edhe në fushat tjera ku nuk kemi eksperiencën e duhur, apo jo? Por ju, Shoguasan, tani, pas kaq orë debatesh, çfarë mendimi keni? Unë qëndroj në mendimin tim të parë. Projekti grupit inxhinierë ilirit më duket një rrugë pa kry. Kjo më shqetëson. Të shqetësosh është një gjë shumë e mirë. Veçse... Kam një pyetje. Kush e filloi shfrytëzimin e naftës si pari në vendin tonë? E kush nuk është marrë me shfrytëzimin e naftës në Shqipëri? Anglia, Gjermania, Franca, Italia, etj. Shumë bukur. Atëherë që pengon të ata për të nxjerrë naftën nga gëlqeroret? Nuk po ju kuptoj. Çfarë doni të thoni me këtë? Dua të them shoku zëvendës ministër se po të kishte naftë në gëlqeroret, do e kishin nxjerrë para nesh. Harruat në kryesorën, shoku Hasan. Në atë kohë ideja naftës në gëlqeroret pothuajse nuk njihej fare. Atëherë shtresat karbonetike në gjithë botën konsideroheshin shtërpa. Mirë, po mas luftës dytë botërore, gjeologjia naftës e kishte zbuluar tashmë sekretin e naftëmajtjes në gëlqeroret. Apo jo, shoku i tjerë? Po, kështu është. Qindra specialist huaj punuan disa vjet tek ne. Pse nuk tentuan të kërkonin naftë në gëlqeroret? Atë e din ata. Ne e kemi të qartë tani, se ata kurrësi nuk donin që ne të ishim një vend i fortë industrial. Ata e dinin që gëlqeroret tanë kanë naftë, por nuk donin që ta zbulonin ne. Ata çpuan në gëlqeroret. Ju këtë e dini mirë. Po, shoku sekretar. Ata çpuan për të gjetur strukturë. Por as naftë, as strukturë nuk gjetën. Nuk gjetën as njërën as tjetën, sepse çpuan atje ku nuk kishte vlerë. Ata çpuan pusin 603 në një prerë gëlqeroret hapët. Ata e dinin mirë që duhe strukturë karbonatike me mbules për i flishi që të mund të gjenda i nafta. Këtë e kanë shprerur edhe në një relacion të tyrë. Dhe me gjitha të ata vepruan krejt ndryshe tek ne. Si ta quajmë këtë vese sabotim? Ata kishin qëllim të ishin vasal të tyre në çdo gjë. Kur ti ishe kaq i bindur, koleg, pse nuk ju kundërvura atyre qysh atyre? Atyre të thoshe që ngelqerore tan ka naftë. Po, si të them, shok. Në qovë se nuk e bëra atyre, duhet të hesht tani. E para unë isha gjeolog fare edhi. Dhe e dyta nuk më shkonte mendja kur se ata do të rinin deri këtu. Se po ta dija, do ta kisha patur kur ajan të thosha. Por ne sot e kemi pis me naftë. Në këtë rrethim të egër bujqësia do naftë, mbrojtja do naftë, nafta është gjaku industrisë. Dhe në të gjeni unë mendoj se kërkimi i naftës në gëlqerorët është i domosdoshëm. Mire dhe inxhinier, nevoja bën njeriu të kërkojë. Kush ka hall, çan edhe gurin. Dy janë rrugët sot për sot për të kërkuar naftën në vendin tonë. E para ti drejtohemi thellësisë. Këtë e propozon inxhinieri Liri. Kurse tjetra, të përhapemi në sipërfaqe të reja që ne i njohim mirë. Këtë e propozon inxhinier Hasani. Le ta shikojmë problemin më thjesht. Në çë thellësi do t'i kapim gëlqeroret? Që të çposh në këtë thellësi duhen sonda të rënda që ne tani për tani nuk i kemi. Ku do t'i gjejmë këto sonda? Si pas kontratave, materiale që kemi porositur duhet kënë arritur në Durrës. Thank you.
vetëm në vaporët kinesë po punohet. Tu një tjetër. Një tjetër. Jemi nga naftë. Ju kanë ardhur porositë tona? Një minutë. Si? Iku dhe tjetëri. Nuk pranoj të shkarkohet. Në djallë të vej. Po flisni, mosho. Ka ardhur gjë për naftën apo jo? E çfarë të them? Që të gjithë këtë pyetje më bëjnë. A ka ardhur gjë? Asgjë nuk ka ardhur. Vapor sa vinë erin këtu e nuk shkarkohen, disa tjerë ikin. Skurtursi nuk është më këtu, po. Asgjë nuk shkarkohet. Po kjo është poshtërsi. Ka kontrata shtetërore apo nuk ka? E ku pyesin ata tani për kontrata? Ata si duan t'ja dinë fare. Ata duan të na gjunjëzojnë me bllokadë. Do më thëmë filloj. Atëherë ko që i presim edhe ne materialet tonë. Nuk ka për të ecur, jo. Studimet shkencore që janë bërë, del se nafta që marrim sot nga ranurët është sekondare. Do më thënë huazuar. Pra, vend grumullimi kryesor i saj kanë qenë gelqerorët. Dhe këtu duhen kërkuar rezervat kryesore. Do më thëmë ti inxhinier thua se qenë ka shtryllur guri dhe ka ngopur si që një rërën. Sa metro thellë i ka rënjet kjo nafta e gelqerorëve të marbirë? Po, 2400-2800 metrë. Thellë qenë ka thellë. Puna e parë është, a në mbushet mendja t'i përvishem i gelqerorve. Dhe e dyta, a i arrim do të me këto makineri që kemi? Se e pa me sy tanët durës shmund presim nga t'huajt. E kemi son të vjetër këtë tonën. Kam frikë se nuk e ha do të këtë thellësi. Tërësi madhë jo mi ta që. Bukur, ja të. Letë mështetemi në forca tona. Në kratë tanë shokë. Unë jam që t'i futemi gëlqerorve. T'i futemi gëlqerorve, më lutë. Mirë, mirë, le t'i futemi gëlqerorve, po me ranorët si kur jemi mëlqurë një të tëra. Po, inxinjer të tjerë, se kanë peshuar këtë mëmbjen tëmë dhe o bjerë? Kemi biseduar, Gjamuqo, dhe unë kam mendim të kundërt, sepse duat jem gjithmonë realist. Mua më pëlqen të shohë mirë vendin ku ve këmën. Për mua më base është më mirë, vazhdoj më ashtu si që thot inxinjer Hasani. Kështu më thot mendja.
Por zemra më shtojnë për tjetër. Ki parti. Vën Arabistan kanë gjetur naftë. Dhe po ta marë mira ta marë, nëse stani Arabit ka gjetur, qëtkeshe ka stani Shqiptarit, qitë mos e gjaj sa ta thal tjetë. Dodi partiz shokë, se pre sap të lame Shainit, ne do t'a bluajmë këtë bereqet. Do t'a bluajmë këtë bereqet. Ora, po do të shkrijemi, do t'i kapim këtë qërorë. Do t'i hamë, Gjergji. Pa tjetër. Do t'i hamë, kur t'i hamë, shokullame. Se për pajisjet nuk përgjigjesh ti. E në kuris të tjetrit pesha nuk dihet fare. Po t'a provojmë, mbremitaj, qëtë mos e provojmë. Po mire, kalani, t'a provojmë. Është e vështirë, por jo e pamundur. E në qovë se ti, shokullame, që nuk do t'i hapësht të lashe vetës, kjo është tjetër punë. Unë jam e Xhalamen. Unë, shok, nuk kam as një vit një projekt e kjuve. Prandaj në gabofsha, korrigjoni. Unë jam i projekt në grupit i Lirit. Më gjatë nuk di çfarë të them. Bukur folës, po ashi mirë ke folur. Qofsha i gabuar. Kolektivi le të më gjykoj. Por do të ngelemi në balt dhe do të tërpërohemi si asnjëherë. Dhe këtë nuk na i fal njëri. Ore, pa naftën ne nuk vdesim. Por po nuk e patëm na lidhen duart. Prandaj duhet bërë çmos për ta gjetur. Lund goja, skem do. Lund goja, brigadier. Do ta shpojmë pusin e kërqërorëve se s'bën shok. I premtojmë partisë se ajo që kërkohet nga ne do të bëhet. Vendi ynë nuk ka lejuar të trajtohet si vend i varur satelit. Gjatë ekzistencës së tij 2000 vjeçari, vendi ynë është gjendur shumë herë përballë armiqve. Luftës si imponuar, populli ynë nuk ishte shmangur dhe armiku i ka treguar gjithnjë vendin. Lam shënimin e ditës. Dhe tani po japim muzikë të lehtë. Parë shpesh në filiale. Edhe unë. Jep vizatim në rrethin e mbrëmjes. Samir. Pse? E kam pisk me vizatimin teknik. Të vjen dhe nga shkolla, do ndimosh? Se të duash. Po kjo ka qëtori bukur qështë. Ma ka falu një nxënës. Të pëlqen? Shumë. Thank you.
Fillojmë djem. Do të pa ardhur inxhinier. Ha? Për e mirë që erdhe. Aha. Bashar! U prish që cia kobrave! E që pata kjo lamje, Gjamuqo. Punon ati në majtë kullës dhe ngobet me det dhe me ajer të pasër. Si kur t'isha dhe unë atje. Po në gjitu, mora birë, kusht të ndalon? Në gjitu! Shin sët ka që kërani një të. Ka sëm poga. Shpresa. E gëzosh, pas ka emën në gjyshe stime. Dalta të hajt, treki të hajt. Më duke se do detyrohemi të apezullojmë qpimin. Si? Nuk kemi dalta më. Formacionet atje pa kapur akoma në këlqerorët janë të mërë si ishtë forta. I hanë dalta të si kur tjenë prej gome. Qdo me thënë kjo? Jeni në fillim dhe pariqoni vetën fare. Duhet luftuar, mitaq. Të luftojmë, drejtor. Po me se? Nuk e besoj se të kanë dërguar shokët në stua shtofjarë. Kam përgjegjësi unë, drejtor, ndaj flasë kështu. Shpimin e pusit ne nuk do të apezullojmë. As tek ju, as tek pusit e tjerë që do fillojmë kërkimin e kërqerore. As një dit nuk do të apezullojmë. Do të gjejmë në dhe rullet të rinjë. E dinja që kishit rezerva. Nuk kemi mitaq. Por do të të rejqim nga 2-14. Si? Të apezullojmë 2-14? Kjo nuk duhet të ndodhë në asnjë mënyrë. Do të bëjmë gjithçka. Vetëm pusin e kërqerojët do t'a qëllë dherin fund. Dhe këte do t'a bëjmë për inat të tyre që presin të trakasim derë dhe të kërkojmë falë. Apo që është dhe jo, pëzullohet të karë më dhe. Shumë mirë i paska të dhe. Do me thënë kjo është dalë të dalë jashtë përdorimit. Kurse kjo tjetër është modifikuar si pas propozimit të ajtë. Po. Mendimi më regulushim së këndërë. Që dojë, thujën dhe më të shpejt. Nuk ka rezistencë, inxhinjer. Shkojmë. Ku? Në uzinë. Tu themi të përgatisi metalë për mbushjen e dhëmve të rulave, që tu rezistojnë më te për formacioneve më të forta. Shkojmë. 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 Këngë në gojnë, da i me të.
Ere në shije tu fane punoni, vestat kur ulodhëm ne. Po shpresën s'pas ka ardhur? Nuk e di. E ardhur trisht një muaj me ne, dhe mua nuk më thegje e fare në shtëpi. Se mos me pyet e baba. E, më i uruar, do të punosh se do t'janke? E, quna, po ju sjellin një lajmë të gëzuar. Drejtori vendosi të na jap dy rula të rinj nga D14. Të lumë të i tërhoqëm, tani fillojmë punën me to. Ata rula ke siguruar, bitaq. Si ore që nga vënuar, gjithë një kështu, nas njerë nuk sjellin lajmë të gëzuar. Po kur i të rojtë? Më rëmë në turnin e natës. Nga telefonoj drejtori. Punon, dalta jonë, punon! Pa tjetër që punon, ulame. Êshtë dalte jashtë me re fringo. Me zia gjvata drejtori të kupton. Punon, mi taq vëllaj, punon! Punon, dalta jonë. Ka ndodhur, inxhinjer? Çka e kështu? Keq e kemi. Karotazhin e ftëdhënës nga 1530 metra thellësi, ka filluar devijim i trungut të pusit. Deri tani, kemi një shmangje për 8 gradësh. Si, 8 gradë? Po vazhduam kështu këtë devijim do të rritet shumë. Dhe nuk do t'jasim dot gëlqëroret. Qan kemi keq. E dhja unë që kështu do ndodhe. Ja dhe dalta juaj. Marr karoskop. Mbyllë gojën. Ja, e mbyllë. Po pusin a bënd fara. Janë miliona. Një tjetë engjiner. Aty është engjiner Petriti? Aty.
Si. Ka shkesh që nga puna? Duhet japim dumë këti hali. Unë them të provojmë variantin inxhinier Petritit. Do t'ulim rritmet e çmimit, por do t'kemi trungun e pusit në nëzap. Dhe zvoglojmë këndin e devijimit. Shumë mirë. Ale urdhon. Si urdhon, unë jam shokomisë. Çpimi i pusit vazhdon me regjim të lehtësuar. Për shkak këndit devijimit, shokomisë. Si urdhon. Si pas propozimit të inxhinier Petritit. Pa tjetër. Më vonë do t'u njoftojmë përfundimin, shokomisë. Ditën e mirë. Çfarë ministri, shoku drejtor? Është i shqetësuar. Ka se mos pusi më vonë bie në avari. Devijimi mund të korrigjohet, por... Ju, inxhinier, deri në fund mbetëni në tuajin? Do isha i lumtur sikur të ndodhte ndryshe. Jepi, jepi, jepi! Ha, si duket? Fale pra, qëfar pret? Durim, pris një pak. Kablin grej për sëri lartë! Më nga dalë, më nga dalë! Vazhdo! E këndi devijimit ka filluar. Deri tani është paksuar nga 8 në 4 gradë. A ma të lumët. Hajde, Olame! Kur të usho? A jep mësë të lojë. Ta zëmë! Urdo, urdo. Ova! Usho tjetër! E shpëtuam pusën shok. Me të vërtetë e shpëtuam. Kur të ulim kolonën e parë teknike, atëherë shihet puna. Nuk kalon gjithmonë kalin në mur. A ne me asfalt pastaj. Shoku Petro. Shoku Petro. Nuk kemi. Merr veshi, nuk kemi. Që të jap asta, ti duhet të prish kompletin e pusën e tjera. Shoku Petro. E para pusi ju në shtifel dhe si njana spak me të tjere. E dyta ne patëm devijim dhe na duhet të ruajmë regjimin e lehtësuar. Astave tona u janë prishur filetët. S'mbajnë fare, qësë gjatë kaj shumë. Që thoni të gjithë ju? Nuk di ju. Ja pre kujke, ja pse besh kaj gopsek. Ja kujke, ja. Ore nuk lujt do të me madhin e popullit. Shiko sa pak astat e reja që kemi. Dhe pastaj smar vesh janë gjithë të astat vjetra atje. Këto dhe tjera si këto, do t'i sjedhim këtu për rigjenerimin e filetëve të tyre. Ky është propozimi punëtorëve. Të ku drejtor janë me zarara sa të vjetë. Kështu u tremdo dhe me rullet imi taj vlajtë. E po? Dalë që më faqe bardhë. Thua do përbalojmë të fileta një numër kash të malë manovrash. Jo vetëm maq, por është llogaritur që ato të mbajnë ndër 250 tonë. Ule! Edhe pak! Ashtu.
Çke? U kishin nasa të reja nuk do shqetësoj. Janë mire metro linjarë që shpëtuan në gjinja. Ky është një kursim kolosal. Atere, gati shok të fillojmë çpimin. Po mbajmë filetot tona, Skënder. Mbajtën për nder. Gja, Mustafa! Eja pra në tamba! Dhe kam sjell nuse të ra! More, për sdo të ju të rala ka tjetë? Ty të planet. Po kjo të shtesh? To që të qimentojnë i bashkë. Kthejet, thuaj të vejnë punë të saj. Kështë vend për gratë këto. Sigur nuk po të pëlqen ti. Të erdhi nëna më duket. Shkoti se Mucua ka rrezik ta kthej nënën në shtëpi pa ja pranuar gostitën. Ja njohun kokën atij. Shpirti i nënës. Harrove se ke ditëlindjen sot? Ku të vete mendja dhe ty, moj nënë. Hap një sytë gjema. Shpejtojmë vidhosin e tubave se po kalojmë devijimin. Si urdhon. Kape Gjergj. Ec farere që po fkyn. Më duke se do të kemi shitë mason të. Dhe mos qe blokimi tubave kishëm për të mbaruar me ko. Po, po. Do merë buqamat për shokët dhe për mullimin e qimendo, se në mbët i shiu! Sobol, qojnë anën shpejt e gloma jo. Ikë se mos lakë. Rruju mos të ftohë e shbiro. Rimat e nënës. Pje qaj nënë, sa është t'inze? Sa pështi dhe kanë djemë tonë sonë të mëjnusë. Jo, mëjnën. Tani nuk është asgjë. Të shikosh në janarë se gjbët këtu. Pse nuk shlodhen pak sa pëshoj kjo stuhi? Po ti mos u bëj me rak, mëjnën.
pije qajnë dhe ajtë fleshë, se dhe inxinjeri mëndjen të kjo dritare e ka. Kumë flihet mu sonë të mëjnusë? Ja, po e shuaj dritën që të kujtojnë se mëzuri gjumi. Natën e mirë. Natën e mirë. Pret nëna, do të shqetësohet. Jo, jo, inxinjer, mos u bëj merak. Është koske fort Marta, jo. Si e për kështu, Ilir, dashti as nëna s'ka për të njëjtur më. Po vetëm më mirë, je për lugat për tremur kalamajt. Jam i qetë, kolonën e siguruam. Ama, qimentim i rëndë, ka vite që nuk kemi bërë qimentim të tjilë. Hej! U bafsh një qimë vjesh i lirë. Suar i lirë, dhe menusa i lirë. Dhe menusa i lirë. Hani dhe pini nga gostia nën marës. Shemë, në marë ka të marë. Në gëzuar, marë, shosë, gëzuar. Gëzuar e lirë. Po pse, pas ke pas ditë linë e lirë dhe s'ta ke thënë. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar e lirë, qidra vjetë. Gjamuqo, dasëm të liri duam nga i shishe se cilë. Sa duash, sa duash. Gëzuar, Elif! Gëzuar edhe për qimentimin edhe për Ilirin! Tapim këtë gotë për shëndetin e klasës punëtore që i theu dhëmbët blokadës revizioniste. Gëzuar!
avancojmë farës kunder. Duket kemi rënë formacione shumë të forta. Mos kemi rënë ato dregjera në orë të plishit, se ato janë shumë të të mërshme. Shumë zhavor po del, të bëhem duar gjak. Shko zgjoje, inxhinjeri Liri. Po shkoj unë, Gjergji duhet këtu. Kuse mua me këtë palë avancim që po bëjmë ka rrezik të më zerë gjumi. Miro lame, nëzito. Ja, Skënder. Dhe hëngërëm kokën. Mos ashtu se do të të shduar. Janë gëqirorë, e kuptoni apo jo? Përse nuk me zgjuhet më përpara? Ti ishe i lodhur, Ilir. Ti kam lodhur unë? Po ju. Mirë atëherë. Të ngrihet manovra lartë dhe tullet karotjeri për marrjen e kampionit. Ditë e bukur, sot. Oh, të thresim edhe karotazhin për përfunimet elektrometrike. Më duket se ti preton ikën inxhinier, lëre karotazhin. Kurë vete me ndja gjerë që. Kjete kohën të për shaka. Inxhinieri Lirë është një rrugë pakëve. Pakëve. Kampionin nuk ka asë një shenjë nafte. Nuk duhet ta humbasim shpresën. Po ta shti, çfarë do bëjmë? Nuk duhet nisemi vetëm nga ky kampion. Të tjerë që do nxjerrim më vonë do na bindin përfundimisht nëse ka naftë apo jo. Të lumtë goja. Ndoshta Sani ka patur të drejtë.
do të vazhdoj. Falni shok, falni. Po pikërisht për këtë po bëhet kjo mbledhje hapur partije. Për të rrahur mendimin të vazhdojmë të iqpimi, apo jo? Shoku Skënder, ç'ke për të bërë ne e bëm. Tani mos e teprojmë. Mua më duke se ka patur të drejtë inxhinier Hasani. Mos harxojmë kohën kot. Ti kështu ke folur gjithmonë. Nuk them se nuk punon, por ke frikë nga përgjegjësia. Ç'është e vërteta? Unë nuk pata besim se pusi do të arrinte në këtë thellësi. Por motorët tani vërtet nuk mbajnë më. Ka nevojë për rimon. Unë mendoj që të mos shpohet më tej. Kurse unë mendoj të shpojmë më tej. Mbi pre. A e di sa ka vajtur ky pus, more Gjoni vllajt? E di. 60 milion. Hajde të keqe, hajde. Vetëm ti numërosh do një vit. Dhe tani kërkon të varosësh dhe miliona të tjerë. Për sa e varosëm? Çfarë varosëm kur ne duam të gjejmë naftë? Sa duhet të çpojmë akoma, inxhinier? Sa të maj sonda? Po shok, sa të maj sonda? Ju që ditini, si është e mundur që pikërisht sot, unë përkrahi dhe në grupit i lirit. Çdo projekt kur fillon të vjet njët, nuk është diçka personale, por diçka që na takon gjithve. Kam kohë që e vras mendjen. Ashtu si më këshillove ti, Lame. Dhe tani mund t'ju them se kampioni që pash jep të presat. Duhet vazhdojmë çpimin, shok. Ne do ta nxjerrim naftën se s'bën. Apo jo, Gjergj? Po, po. Si thua ti, Lame? Do ta nxjerrim. Apo jo, Sokol? Pa tjetër, shoku Skënder. Mora po lorë shumë. Pa tjetër, shoku Skënder. E shok, ç'kemi? Mirë se vjen, inxhinier. Mirë se vjen, inxhinier. Morëm edhe dy kampion të tjerë dhe shenja naftës s'ka. Unë bërë analizat për katëse. Dhe përgjeti, rritet me shtimin e thelsis. Po pse, akoma nuk i kemi përshkuar gëlqerorët? Jo, kurse si. Pusi sa pa ka hyrë në gëlqerorët. Duhet të shpoj më thellë. Ejlir, laborator do të regoj qëfar poroziteti të favorëshem kanë gëlqerorët tanë. Eja. Shko, Ejlir, shko. Do të ketë fest edhe në pusin tonë. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Shok, po ullet Mireli Vaskave. Shkam shpesar shinesku. Po. Kasëm! Gjergj, lëshoni argjilën rezervë! Solucioni po humbet me shumicë. Po. Shtani argjilën! Grej lartë asë në kuadratë. Mbyllni preventorin! Thank you.
parën më zysh. Më nërruar, në mundove shumë, po me në fund të gjithëm. Si të madhe! Po më duke se telefoni nuk punon! Si! Nuk punon telefoni! Nisu në kam, batire! Si u lom! Shpejt, do burra! Duhet të abim kanalit dhe të trumbullojmë naftën në pëkvelqe! Të mos të jojmë njeri të jafrohet fontanës dhe shpallim gjendin e jashakonqme për pusin! Qfarë ka ndodhë, mërshok? Po t'i folë, mërshok! Në pusë shpërtheu nafta! O burra mbasmeje! Të gjithë të këpusi! Të këpusi të gjithë! Qesh! Qesh! Qfarë ka ndodhë? E ku më dole për para të shtip? Qesh, të pyta me një mërë, qfarë ka ndodhë? Kësa e mënë, qoqe, je. Qesh! Lere për ma vonë. Shok! Qoqe! Rabori për të këpusi! Alo, alo, drejtori përgjithshëm? Po, po. Në pusin e gërqerorve shpërtheu nafta. Shoku sekretari par, në pusin e gërqerorve ka shpërthyer fontana. Si urdhër. Thank you.
keni shpejt armaturën e frenimit. Vjetrat të naft po ikin kot. Vesha ti do të kthesh pak dakon. Mos i ri përball, se të bie flaka këtu. E qartë. Që të përfundojmë, nga tërë propozimet, rezultat më të mirë mund të japë për qëndrimi një sasije të madhe prej dinamiti në blok. Shpërthimi ti do të bëjë që flakat shuhet. Të shtrojnë me njëherë shinat!
A pro unë dhe pak! Shoku i sen, çfarë ka ndodhur? Nuk e marr vesh. Kontakti nuk bëhet në rregull. Mundjen kundërfier. Gardu këtë jashtë! Duhet tërhequr karrocën mbrapa! Në qoftë se arka e piramidit nuk të shpërndej në vendin e duhur, atëherë gryga e fusit do të shalet. Gjithë ajo pasuri, gjithë ajo mundim do të shkoj kopë. Duhet të bërë diçka. Thank you.
do vesh më dem më e uruar. Në lodhe shumë për kokë kalamajve në lodhe shumë. Ky është vetëm fillimi për naftën e re në Gëltjerorë. Apo jo i? Ashtu është shokuarin.